Kemi kaluar në një moment tjetër që e kemi quajtur parlament në skenë. Vinë përsëri grupi famshëm i humorit G5. Mirëmbrëma gjithë ju që jeni duke na përcjell dhe duke na ndjek në ekranet e juve. Mirëmbrëma edhe ju që nuk jeni të na ndjek, që nuk është morrë me dalë këshi me këqyr gomni. Dilni lirë te këshia, a nuk ju lën? Dilni te tjetri nuk e morre. E ju sa s'pomuni kur qysh hiç më na ndjek. Na ja vojm besën mas emisioni kena më ndjek ju juve. Përshëndetje edhe për juve gjithë që jeni në sallë. Ka kit mirë, ka kit trash tamam. Hiç më sjanin. Pashtu, na në emisionin tonë përshëndesim ranin e tretë. Po normal, kur ta përshëndesim ranin e tretë, rani parë dhe dyti veç dhije që orjen përshëndet. Ako më sini duat të kitje? Ako më sini duat të kitje për juve? Loku ka thonë dhëtë me posë mjeshtë rionë, ki duat të kitje lipa për veti, po me kekeqa, dhe di shive sahina me nëhera, ashtë pali dhe di shive... Emisioni jonë, milenera, është emisioni maj modhi që uhinë emisioni matë modhi në Deon. Dhe më thonë, kjo jam i është në emision, a o Deon i është tamë në emision, shumë i shikuar, dhe të thëtë është emisioni milenera. Më nëshë morë me 5 euro, më bo 1 milion euro. Që kjo kjilak mërë. Atëherë pa humë bërko dhe pëse ko këmë sot dush, e ngrejhëm shito që shtu. Edhe të rosëm kandidatët tonë dhe të cilët dhe të marrin pjesë. Hadi kandidatët. Unë jetoj atë rena me zotin kryeministës Kosovës, po ashtu jena me Kushën edhe me doktorin tonë. Mirë sërë. Mirë sërë gjatëm. Si shpe njëni vetën? Mirë fanë derit. A një kom shtu në herë në kërë musafira? Po mërë të shion, po mërë. Kuj e kom shtu? Të dojtë, pa djefëse. Dojtë. Unë në shtetet bashkuara në Bruxelles. Unë të një kosërë jemi mas dorë, këtë zakon e shkoj. Atë rena unë jetoj me lojnë milionerin, disa jenë disa regla. Dhe të të pytja e 5 i ka të garantuar 1.700 euro. Mirë. Pytja e 10 i keni të garantura 25.000 euro dhe pytja e 15 i ka të garantura 50.000 euro. We! A bëm e njës 15 të filë vlovi jam. Hajde, hajde. E po jesim sa ura. A bëni vili, dekter. A bën morna me prugrun vesh me lindë pa janë njësën atje. Atëherë shkojna me pytjën e parë. Najma Bozi është burri. Burri mirë. Që burri mirë? Burri mirë për zësi, po është burri. Pamela Andersonit nën O, nën B i Shakires, edhe nën 3 i Mihri e Brahës. Shka bëjmë më në mësë? Blem pyta për tret. U shumë kam një origjona këto senet, je informu mirë. Për zë gotë? Për zë gotë? Je, ka dalë kushtë se... Të koncentru në feq pak i herë. Najma Bozi, burri, Shakires... Pamela Anderson, Shakires, a Mihri e Brahës. Kush në që është mirë e brahës? Ja, ja, më së gëtë. A banë në i gjëkerë me shpizu, së farë gjëkerë është e kena? I kena tre gjëkera se misioni ju në afrën shumë. I kena tre gjëkera. Hajde. Gjëkeri i parë është publiku, dhe më thonë, pitë publikun. Gjëkeri i dytë është thyrmi, ku në tuaj në telefon. A banë me thyrë një bëtë në akse, misë një kam jashtë, a kishë bon? Po banë këndur dhe se problem, edhe gjëkeri i tretë është 50-50. Po hi, vjetë bëllë, gaj, 50-50. Ullë marë, ullë më zbajkon, ullë! Atëra kodë, i kushe nëj... Punë barë me këto vlovi jam! I kujna? Që e pamirë. I kujna? I miris! A rëzikoj, rëzikoj! Ta shokur, ta shokur! Edhe e presum regjin, e provën dhe sak! Regjia në kasite sak, provë jeni... Dhe tëtë Naimi është i martuar me Pamela Anderson, jëpë me Mihri e Brahën. Ju keni fituar 750 euro dhe një thicë elektrike pazorë. Falënderit. Ku mu pas martu me naj kënd tjetër pas ku mu pas mira kavallet? E kështu që sonë të mu këthuj pa asë një cent, sepse kjo është qëllimim, kjo vizionim, kjo Naimi i Mirisë. Qa është është? Atër e shkojna me pytin e dytë filozofi jonë Aristoteli ka thonë, për dashurin, ka thonë, njeri ju a ma mirë është me posë femë në mësuse, a doktoresh? Ma mirë me posë femë në mësuse, se sa doktoresh? Se?
sepse doktor Resha thët, hajde tjetri, hajde tjetri, hajde tjetri, ndesë në susja. Tanë që kam... Dersa më susja thot, hajde të përsërisim edhe njëherë, hajde edhe njëherë të përsërisim. Të pan poshtër e ka njëtë më najmorë këtë paret. Êshtë e sakë dhe keni fituar 1.500 euro që shtetë juria. Shkojmë me pyetjen tjetër, kryeminister, a i ke hypë ski javë? Qeveria ime dhe one personalisht që kryeminister e Republikës e Kosovës, nësë një mënyrë nuk i kemi hypur ski javë. Dhe... Tu duat potencoj qartë, se gjithë ministrat e qeverisime, nësë një mënyrë nuk din të rëshqasin, nuk din të hypin skinjavë, në preashtim të Vlora Qitakut. Kohën e lirë, ershet me saj, dej një ministri, kështu që respekt për mirë sa kërqelin. A të reshkojna me pytjen tjetër në vim. Koncentrimi. Bum, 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 bum. Koncentrënë. Pytja tretër, si pas mjekësis, fëmija në borkun e në neslin, masit imbush, nën A. 4 muj, 9 B, 8 muj, edhe 9 C, 9 muj. Që me thjeshtja për mu, është femija lind pasit që të imbush 9 muj, 9 A. Ka dalë, ka dalë, kështë arështë, të më sëgot. Qërë për ka, 9 muj, marështë. Ka dalë, më sëgot të pushë. O, ti djallë, 9 muj, bre. Nga dalë, se ti e doktor, ti edhe i denë është asë i denë. Ka dalë, jarë më sëgot, që unë për të flasë për vujës. Kusar për vujë, bleti? O, për të flasë për vujës, o kur, unë e se ti me mjekësi që shë, po unë e ti me të kalëcu që në ilja, në nusë e në këshistë, po. O martu urë, rafsh për një vjetë, i ka posë 3.000, ku shkote e 3.12 në nëzio kush. Ska shumë në nëzio, o, është nëllë mujë, zbëdhina më zbajgore. Normal, atëherë është që shtetë doktorit, se është nga të lami, edhe keni fituar 3.000 euro, doktor, 3.000 euro. Të rritë njëra. Atëherë, filloj me një pytje të të zëtë ministra, apo një pytje? Kryeminister. Kryeminister, a një mira, po lomi, falim dhe leqom. Një pytje është tash për vjevera me shku në Shqipëri, kur përfundon autostrada e kombit? Qytetarët e Republikës e Kosovës, lirish mund të shkojnë e bregun shqiptar, sepse shumë shpejt do të përfundon edhe autostrada. Rruga kombit do tjetë një rrugë e mirë, e modhe, e shkelqyshme, me ura dhe me rrugë 4 trakshe dhe me CD-ja live. Dhe shumë shpejt do të përfundoj dhe do të niset nga Prishtina, do të shkojnë në kryqën e Komoronit, në Malishev, në Soarik, e dej në Prizrenin, shokut tim, mikut tim, dostit tim, haverit tim, Ramadan Mujes, respekt për Zotin Limaj. Unë e kom qërë të kushë i autostrada, po bëhët e krejta tu, apëtin kesh për në qërje. Edhe kom shumë qërë që i autostrada, kam i rohë bashka shpia jam. Po? Apo mërvesh, po lidhja se di ka pëmbje, ka komu lidhën. Po vetë, ka komu lidhë kushë në autostradë? Kush për ljop e ke milion më lidh me nën kalime? Ma të kjojtë, ma të kjojtë. Andaj, edhe kësoj radhe kini mi shkuar si radhen tjetër në pushime, por prej vitet e ashëm përfundon autostrada dhe do të shkoni në autostradë. Por e kam një apel për gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës, kur shkoni në Shqipëri, linu me dishka se kur po këtheni po vini si spesat përgjit prej temperatures. Mire ki, valoja, mire ki se edhe na gjithë që shpërshkojmë në fashqipnije. Po shku vjetë që të kushën dam, u lojke një familje në dursë kryeminister, i bërtit kënu në vetë vjallit, a destan, dil pej djetit vraft, zëti, a destan mës një djetit e të hanë përshka qeni, e me të hongën përshka qeni të mytë, baba ju, dil ka. Nas mendet. O, kërë interesant, kërë kesh me doktorin vjetë për shema, përde. Mu mu kesh ke qështu në mërshin vesh Kosovort me këta Qipnisa, përde. Ishtë temperatura 40 okush, u rëzishim, kohaj në urën jetojshim, veç kërë veka i Qipnis. A, mo lali, e kini vapë? Ki kushem, ja këtë, o, kush në myti sheku, për qëfar vopë, o, kur dhe një, të në vopë. Unë Kosovë, sa dasma edhe sa së në ti bëhen gjatë krejt vitit, nën A, 2500, nën B, 42.000 dhe nën C, 100.574.325.101. Valojnë shumë. Marë brevën këtë vend tonë të dosë më ndosë. Ta shpenzimi burë, s'ka nevoj me tonë të dosë ma, s'ka nevoj burë. Ani mosë në tia, pse burë shpenzoj njësë për këtë punë. Qua në gratë halakatet, pistam në shpizurat, dreqa si mse tash. Leket ma betë të jenë sa në të palidhje, me shpëzu parë palidhje. Gjermoni, bre, Gjermoni, e këpu të komën, nuk e merë lafë kush. Nënëci, nënëci. Qka nënëci? A e një takë, kërë minister? Po,
Nënse, e presum regjin, ty të regjia ka dhënë përgjigje të saktë, ju keni fituar 6.000 euro. Po, shahojnë, pe dosmove, që? Këmë pytjen tjetër, kush i ka këndua këto vogje? Mirë se vjenë vlo, mirë se vjenë vlo. Mëtis kina po, mëtis kina po. Sfar opcioni shki? Po, opcioni nën O është Gentaj Smolin, nën Bëshkur të Feza dhe nën C Katrina Selimi. Ja, ja, kush asë një mëllë, asë është ai... Genta, këtëla ti bërë. Genta, i smoli shku të feza, ka të nashtë. As një unë, as një në kushë. Qëri një si pas të e bërë? Ashtë a ismet vëgjeti aji, që ismet vëgjeti. Mirë se vjen o vla, mirë se vjen o vla, të është na jemi në ta, o kur gjo nuk të karo. O kushë, e ki gabim se kitë konë Genta ka bërë e mikë. Shku në të në. Ja, ja, mija, mija e ka. Që kjo është, në bajkore. Sa i kemë bërë? Pytja, pare kini në njëherë e pare, në njëherë shqiptarit e pare. Pytja të tërë, Sali Bajrami. Kësh? Qësë kësh? Sali Bajrami ka kënduar, në kone vete më thonë, ka kënduar në A, hip-hop, në ndë, muzikë klasike dhe në në C, opje, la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 l
na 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 na. Faleminderit shumë. Ha, lasă-mă să-mi